Punimet në aksin Limpogradec vazhdojnë të zvarriten prej vitesh pavarësisht e kalimit të afateve. Edhe kur u duk se këti problemi po i vinte të fundi një ndryshimi projektit në kilometrin e parë të rrugës, sa po del nga qyteti Pogradecit, ritheu gjendjen kaotike mes pluhurit, baltës e gropave. Drejtuesit e mjeteve të zhgënjur dhe të revoltuar pohojnë si janë lodhur nga kjo situat në të cilën ndodhet rruga prej vitesh. Ata janë të detyruar të përshkojnë këtë distancë me gjisë të shkurtër me vështirësi të mëdha. Qa normale, normale këshuar të këputim nga banesën ditët, taksa na i kërkojnë paradhonje, maqinat, Top na i bon, për 300 metra rrugë këtu. Më mirë mëse këshin prishur, se e bon këshu. Për faktin të vindi edhe nga i kohë me çaku. Pogradeci është një nga qytetet që është mi shkatëruar në Shqipëri. Të shumë e vështirë për kamionacimin e vetë. Unë kamion e kam ashtë 8.000 euro, edhe nuk mund të kalojt në nazë. I shkatëruar makinat. Një gomë e ka 500 euro, që ka një gomë për dionë këtu lartë, se është me ujë gropat. Prej disa vitesh, punimet në këtë aks herë avancojnë në jërëngjecin me zgropave, pluhurit, baltës dhe pelgjeve me ujë. Përveç dëmit të mjetëve, vonesave të qytetarve në udhëtim, punimet ka ndikuar edhe tek bizneset që pozicionohen gjatë saj pasi askush nuk ndalon që të qëndroj mes baltës dhe pluhurit.